Jam këtu sot për të komunikuar me qytetarët avancimin e planit kombëtar Shqipëria 2030. Plani kombëtar nuk do të jetë një strategji e bazuar në teoritë ekonomike, por do të jetë një plan i detajuar zhvillimi me reforma konkrete, me aksione konkrete, me projekte konkrete dhe me një kalendarizim muaj pas muaj dhe vit pas viti. Synimi i planit kombëtar është vazhdimi i transformimit ekonomik të Shqipërisë dhe realizimi i ëndrrës së madhe të shqiptarëve për integrimin evropian të Shqipërisë. Brenda planit kombëtar 2030, siç e ka konfirmuar dhe kryeministri Rama dje, do të ketë një masë të rëndësishme për shumicën e shqiptarëve që punojnë në sektorin privat. Për shqiptarët që bëjnë ose punojnë në biznesin e vogël. Kryeministri dje ka komunikuar me shqiptarët iniciativën e fundit që ka të bëjë me çlirimin nga taksat për të gjithë biznesin e vogël deri në xhiro 14 milion lek. Zero tatim fitimi për të gjithë biznesin e vogël deri në vitin 2029. Kjo është një mundësi shumë e madhe për çdo shqiptar brenda dhe jashtë vendit që do të hapi një biznes, një filles sipërmarrja në Republikën e Shqipërisë, do të jetë i çliruar nga taksat, nga tatim fitimi, do të jetë i çliruar nga kontrolli i vazhdueshëm i tatimorëve dhe përkundrazi, me këtë mënyrë do t'i bashkohet institucioneve shtetërore në funksion dhe në të mirë të buxhetit të shtetit, duke pozitivisht presuar dhe shtyrë biznesin e madh që të formalizohet gjithmonë çdo ditë dhe më tepër. Nxjerrimi i tatim fitimit, ashtu siç ju referua dhe kryeministri dje, mund të shoqërohet me heqjen e tatimit të vlerës së shtuar. Ne kemi angazhuar një sër specialistësh vendas dhe të huaj në kuadrin e planit kombëtar 2030, pra Shqipëria 2030, për të pasur aty reflektim për çdo shqiptar që do të jetojë me punë të ndershme, për çdo shqiptar jashtë atë dheut që do t'i rikthehet punës në atë dheut e vet, dhe unë jam pozitivisht i shtyrë të them që dhe kërkesa që ka bërë kryeministri për sa i përket heqjes të tatimit të vlerës së shtuar, pas kalkulimeve dhe projeksioneve që i bëjmë për vite të tëra në vazhdim ekonomisë, apo dhe detajimit të procedurave të mundshme për ta thjeshtësuar të gjithë procedurën dhe qasjen që kemi me sipërmarrjen për sa i përket jo vetëm taksave, por në këtë rast tatimit të vlerës së shtuar, unë jam pozitivisht i shtyrë të ndaj me qytetarët që shumë shpejt do të kemi edhe këtë lajm po kaq të rëndësishëm për heqjen e tatimit të vlerës së shtuar. Kjo iniciativë do të konfirmohet në parlament brenda këtij sesioni. Përpara se ne të mbyllim punimet e parlamentit në fund të korrikut të këtij viti, biznesi i vogël, shqiptarët do ta kenë të konfirmuar në parlament me ligj ato që dje kryeministri ka komunikuar dhe avancuar si iniciativë të qeverisë dhe të tij në lidhje me lehtësimin e barës fiskale për çdo qytetar dhe sidomos për biznesin e vogël që konsiderohet si një punëdhënës i rëndësishëm, ashtu siç e tregoi edhe e gjithë periudha që kaluam me sukses gjatë Covid-19. Faleminderit.